Edhe rreth 24 orë na kanë met, pro, deri sa liberalizimi po vjen, po hinë në foshi, pro, për vllaznit e motra tona nga Kosova. Kjo video ju referohet ma shumë ty në pro, edhe neve që jemi jashtë, që të tregojmë vllaznive dhe motra tona, pro, që edhe ne jemi presur. Edhe ju kësha lu tash përëndojmë këtë video, ta boni tag personin të cilin dëshironit ju vizitoj pro i pari, që kështë po shef mas shumë të pro me po në Gjermani, apo Zvicër, e kështu me rohë. One me këtë video lazën me modra si që peshini pro nuk erda me një njoftim, erda me një urim për lëzri tonë dhe modrat nga Kosova, që do të kemë mundësi pro të dalim, dritë në shohim, të gjitha ta që kam pos dëshirë me vitet të tëra, por e kam pos të pamojshmet për ta morë një vizë. Ja, edhe kjo gojle u hjek, por është shumë më rëndësi ta dim ata, pro, që edhe na i mirë presu. Dhe këna është mi, pro, kur ti shumë ata këto, edhe po du me konë si mesaj këj përse cilin, pro, që në ta shumë të gjithë, që me të vërtet, ndoshta e di që ju i një knot shumë për kimi orë, por na du të knot shumë edhe ma shumë me juve kur të na vini këtu e të na vizitoni. Andaj, mirë se vini, edhe ju dëshërën gjithat mirat. Me respekt, Muhammed Bajrami Mehdi, kalën i sa më vjetë.